Po ju pyes zoti Gucati në përputhje me rregullën 103 paragrafi 3, nëse kuptoni atë akuzën e ngritur kundër jush. Mr. Gucati, Zoti Gucati, gjatë paraqitjes fillestare në dhjetor, me 18 dhjetor 2020, juve u deklaruat si jo fajtor për asnjë nga pikat akt akuzës në akt akuzën e konfirmuar. Tani keni mundësin që ta konfirmoni këtë vetë deklarim. A e konfirmoni vetë deklarimin e fillestar të thënë? Para se deklaruar në kësha posë mundësit, mi jepin një 2 minuta ko për një ledzim të shkurt për biografin time. Nëse ka mundësi, 2 minuta. Mr. Gucati, right now we are just going to ask... Zoti Gucati, tani, dua të bëj këtë pyetje dhe thjesht më thoni po ose jo, dhe pastaj gjërat e tjera do t'i trajtoj më vonë. Kështu që ju lutem më thoni në qoftë se e konfirmoni vetë deklarimin jo fajtor për akuzat e ngritura kundër jush, po ose jo. Thank you. By that statement, are you saying you can... Me këtë deklarat do thuash që konfirmon vetë deklarimin si jo fajtor, po apo jo? Kurori, i pa fajshëm jëmë plëtsisht. Now, Mr. Haradinaj, would you please stand? Zoti Haradinaj, mund të ngrihen në këmbë, ju lutem. Do t'ju bëj të njëjtën pyetje që sapo i bëra zotit Gucati. Në përputhje me rregullin 124 paragrafi 3, dua t'ju pyes në qoftë se e kuptoni akt akuzën e ngritur kundër jush, po apo jo? Kundër padrejtësisë. All right, the first question. Pyetja e parë është në qoftë se e kuptoni akt akuzën e ngritur kundër jush, po apo jo? Akuzës mund as ta kuptoj, por ata që lexu të ndëgjova. You understand what... E kuptua se çfarë u tha? Akuzë. A ke nevoj që të ndalosh dhe t'i përshpyetje avokatit tëtë? Mr. Zoti Haradinaj, pra më tej në refuzimin për të deklaruar për fajsinë së mas fajsinë të uaj, më 8 janar 2021, gjykatësi procedurës para prake, për në emrin të uaj, shpalli pa fajsinë të uaj në lidhje me akt akuzën e konfirmuar. A e konfirmoni këtë gjë, është akoma pozicioni juaj ky? Thank you. Faleminderit, mund të zini vend, zoti Haradinaj.